Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Unikatil ka publikuar së fundmi këngën e tij të re me titull Poeci. Mes të tjerash, kënga kishte edhe një tekst që ishte disë për Feron, i cili kohë më pare kishte quajtur Pizzaman. Me njëherë pas publikimit të këngës, Fero ka shpërthyer në rrjetet sociale duke bërë ironi me Viktorin për klikimet e këngës. Mateja i ka publikuar një video ku etiketon Unikatilin dhe i thot mos ta lërmër kaq shumë në pritje. Në një postim tjetër ai paralajmëroi që sot vjen me një këngë të re dhe do të ketë edhe diçka për muzikun.